Vizit për shumë. Ne e më të Iriar Association edhe të organizimit të organizacionit Mizit Go dhe ne e më të pronarëve të patentës Zonjë San Si nga Hollywood i të shiroj të farenderoj për të pritjet ngrote dhe miqësore autoritetin e presidentit të Republikës. Falëmirësisht në në president në do të thotë për i një një që të pranishën të tërë në falat në presidencial. Dhe e duke është i gjë e bërë, duke konsideruar që... On behalf of all the organizers, we would like to express gratitude to the President of the Republic, who is welcoming and receiving us today.